Mangth në rrugë bi avioni mbi një autobus në San Paulo. Një aksident ajror në Brazil i ka marrë jetën 2 personave pasi një avion i vogël rambi një autobus gjatë tentativës për një ulje emergjente në një rrugë në San Paulo, raportojnë mediat lokale. Avioni i vogël u përplas me disa mjete në rrugën e ngarkuar Marquês de São Vicente në San Paulo, Brazil, rreth orës 7:20 mëngjesit sipas kohës lokale. Media lokale G1 raportoi se fatmirësisht autobusi ishte pa pasagjer në momentin e përplasjes, ndërsa janë konfirmuar 2 viktima. Një ekip zjarrfiksish i gjeti 2 trupa të djegur brenda avionit. Pamjet nga vendi i aksidentit tregojnë se avioni dhe autobusi ishin përfshirë në flak me 10 zjarrfikës që po përpiqeshin të shuanin zjarrin. Avioni kishte ngecur nga aeroporti Campo de Marte rreth orës 7:15 mëngjesit, duke udhëtuar drejt qytetit Porto Alegre, vetëm 5 minuta më vonë. Avioni u mundua të realizonte një ulje emergjente në rrugë dhe u përplas me autobusin. Sipas zjarrfikësve, nuk kishte pasagjer në autobus në momentin e aksidentit. João Lucas de Silva Amaral i ka thënë TV Globo se avioni goditi një pemë dhe u derdh karburant, duke bërë që avioni të humbte lartësinë dhe të përplasej. Një tjetër dëshmitar, Daniel Dante Saraes, tha për mediat, avioni po shkonte nëpër bulevard dhe unë pash gjithçka duke fluturuar dhe topin e zjarrit eksplodoi menjëherë. Të gjithë ishin të shokuar. Avioni po binte mbi pemët e palmës dhe tabelat, kaloi shumë shpejt. Një motorist që po udhtonte në rrugë përplas kur mbeti goditur nga copat e avionit. Një grua që ndodhej në trotuar gjithashtu u plagos dhe u dërgua në spital. Nuk ka informacion në lidhje me pasojat e plagëve të tyre. Avioni i vogël, identifikuar nga media lokale si një King Air F-90, mund të transportojë deri në 8 pasagjer. Duket se kishte vetëm 2 viktima në bord, pasi një zëdhënës i shërbimit zjarrfikës konfirmoi për mediat lokale se nuk ishte të mbijetuar nga aksidenti. Ende nuk dihet arsyeja pse avioni duhet të bënte ulje emergjente. Policia dhe Forca Ajrore e Brazilit janë duke hetuar shkakun e aksidentit. Sekretari i Sigurisë Publike të San Paulo, Guillermo Derrite, tha në një njoftim në rrjetet sociale se shumë ekipe po punonin në vendin e aksidentit. Ekipet tona po punojnë mbi aksidentin e një avioni me 2 motor në Avenida Marquês de São Vicente në San Paulo. Shërbimi i zjarrfikës ka kontrolluar flakët, tha ai. Pas aksidentit, hapësira ajrore mbi këtë zonë ka qëndruar e mbyllur.